një fa mënyrës e tjetër, Shpenda Meti po akuzohet drejt për drejt prej këtyre banorëve si njëri i cili po i ngrej pra zhag për prej banesave. Tu përshli edhe protestat që i pat para uh, shpis ti private. Dardani s'ka të bëj kur me Shpendit. Uh, si që dhe një vendimi gjukatës është marrë në vitin 2005, uh, në vitin 2012, ku ne endes kemë qenë pushtet, është rekonfirmu edhe ju ka kërku me liru këtu banesa. Këtu banesa janë uzrëpu me njëherë pas lukëte një piesë e këtë në banesa janë në nga komandantë të ndryshëm, si që është Azem Syla, Shukribuja, të tjerë, të cilët edhe i kanë da disa për këtë në banesa, jo gjitha, që ne si komunë nuk kemi asë një lidhje me këto, por sigurisht që ne nuk e mbështesim asë këndë një cili ka u zërbu. Si që keni pa, po, krytari i komunës, Shpendameti, ka deklaru publikisht, që ato raste që janë sociale, komuna e Prishtinës do t'ja bënë zgjidh ato rase që nuk janë sociale, po i kanë uzurpu banesat, qoftë të kuja e komandant, qoftë duke i vetë, ose ato raste ku paguinë qëra për ato banesat që i ka uzurpu dikush, duhet mu liru jo pëse komuna ka vendos, po pëse ka vendos gjukata dhe është e padrejt. Unë e kuptoj pëse pisur mojnë shpendin, sepse ata njerëz, një pjesë e ty në e mave me PDK. Një pjesë e vogëli që dhe me LDK. E banorëve. E banorve që jenë aty. E, dhe lidhja aty në me pushtetin është e madhe. Ju e dini, ditën e parë kur i largoi ata nuk shkuan te kryeministri i Kosovës. Ata shkuan te Kadri Veseli. Pse te Kadri Veseli? Çfarë përgjësie ka Kadri Veseli? Edhe këta janë një pjesë e tyre, janë të mërzitur, të frustruar, edhe i kuptojmë. Një pjesë e tyre është e nxitur nga partitë politike në Kosovë dhe adresa nuk është Pendameti. Pendameti është kryetari i Prishtinës i cili e ka ndalë korrupsionin, krimin organizuar në vend dhe ne si Levizje e më bështesim fuqeshme këtë këtë përpjekit saj,